E gjeni dose për çfarë shpenzojnë parat shqiptarët? Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Gjatë vitit pandemik 2020, shqiptarët çuan nga buxheti tyre mujor për shëndetësinë më shumë se europianët. Sipas të dhënave vendase nga Instat, në vitin 2020, gati 5.4% e shpenzimeve mujore të shqiptarëve shkuan për shëndetin, ndërsa sipas të dhënave të Eurostat në Bashkimin Evropian, familjet çuan vetëm 4.6% të buxhetit mujor për kujdesin shëndetësor. Në Shqipëri, shpenzimet e shëndetit në vitin 2020 u rritën me 28% në krahasim me 2019-ën, ndërsa në BE shpenzimet për shëndetin ran me 5% në raport me vitin 2019, raportoi Eurostat. Në vitin 2020, shpenzimet e konsumit të familjeve në BE u ulën me një 8% të paprecedent në vitin 2020 krahasuar me vitin 2019. Ndërsa në Shqipëri u rritën me 1.6%. Në BE kjo është ulja më e madhe vjetore e regjistruar që kur është matur ky tregues dhe ulja erdhi për shkak të efekteve të pandemisë COVID-19. Në BE rënja më e madhe ndodhi për kategorinë restorante dhe hotele, minus 38% krahasuar me 2019-ën. Veshje dhe këpucë, transport dhe argëtim dhe kultur, të gjitha minus 17% dhe shëndeti. Nga ana tjetër, rritjet më të mëdha janë shënuar për kategoritë ushqime dhe pije jo alkolike, plus 3%, dhe komunikime, plus 2%, ndërsa në Shqipëri ulja më e madhe e shpenzimeve mesatare për konsum mujor në vitin 2020 e ka shënuar grupi argëtim dhe kultur me 26.4% krahasuar me vitin 2019, ndërsa rritja më e madhe është shënuar në grupin shëndet me 28%. Sipas të dhënave vendase nga Instat në vitin 2020, gati 42% e shpenzimeve mujore të shqiptarëve shkuan për ushqime, ndërsa sipas të dhënave të Eurostat në Bashkimin Evropian, familjet çuan për ushqime vetëm 13% të buxhetit mujor. Përqendrimi i shpenzimeve tek ushqimet në vendin tonë vjen si rrjedhoje e nivelit të ulët të pagave dhe nivelit të lartë të varfërisë relative. Në BE shpenzimet mujore të familjeve janë të përqendruara tek qirat dhe faturat e shtëpisë, si dhe shpenzimet për transport. Për shembull, gjatë vitit të kaluar, 23.5% e buxhetit të familjeve europiane shkoi për qira, drita dhe ujë, ndërkohë që në Shqipëri faturat dhe qiraja zën 10% të shpenzimeve mujore. Ky zë peshon më pak në familjet shqiptare për shkak të varësisë së ulët nga qiraja, pasi shumica e familjeve kanë investuar në pronësinë e shtëpisë. Në BE, zëri i dytë më i madh në shpenzimet mujore të familjeve janë shpenzimet e transportit që zën 13.1% të buxhetit mujor. Në Shqipëri, ky zuri 5.6% të shpenzimeve mujore në 2020-ën, siç shihet europianët kanë më shumë për udhëtime dhe argëtim. Nga grafiku bashkëngjitur, familjet në Shqipëri dhe ato në BE kanë të njëjtat përqindje të shpenzimeve mujore për veshje, pasi çojnë 4.6% të fondit mujor për rroba dhe këpucë, ndërsa europianët shpenzuan më shumë nga buxheti i tyre për pije alkolike dhe duhan më shumë se shqiptarët. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.